Do themi tani këtu në Shtetet e Bashkuara me rastin e 100 vjetorit pavarësisë së Shqipërisë, tabelat elektronike në sheshin Times Square në Manhattan pas pak orësh do të shfaqin flamurin shqiptar dhe në shesh do të jepet një koncert me këngë dhe valle shqiptare. Ndërkohë po në New York dhe qytetet e tjera të Shteteve të Bashkuara janë zhvilluar aktivitete me rastin e përvjetorit të pavarësisë. Në disa rrugë të Bronxit, ku jetojnë një numër i madh shqiptarësh, valviten flamuri shqiptar krahas atyre amerikanëve. Një ceremoni për ngritjen e flamurit shqiptar do të mbahet sot në lagjen financiare të New Yorkut. Në Bronx, Federata Panshqiptare Vatra dha një mbrëmje të madhe me disa nga këngëtarët më të njohur të komunitetit. Gazetat shqiptare amerikane kanë botuar numra të posaçëm kushtuar 100 vjetorit të pavarësisë së Shqipërisë. Një suplement historik për Shqipërinë me shkrimet e gazetës Iliria botohet nga gazeta me tirazhin më të madh në të gjithë New Yorkun, New York Daily News. Në Norfolk të shtetit Virginia, ku ndodhet shtabi vetëm i NATO-s jashtë Evropës, sot u ngrit me ceremoni flamuri shqiptar me rastin e 28 nëntorit. Në Washington, lidhja qytetare shqiptaro-amerikane e kryesuar nga ish kongresmeni Joe DioGuardi organizon sot një veprimtari ku një numër antarësh të Kongresit Amerikan mblidhen për të uruar shqiptarët me rastin e 100 vjetorit të pavarësisë dhe për të përkujtuar rolin e tyre në shpëtimin e ebrejve gjatë luftës së dytë botërore. Komuniteti shqiptar i Michiganit organizoi një akademi shkencore në kishën katolike Zoja Pajtore e shqiptarëve. Në akademi referuan një numër studiueshës nga Shtetet e Bashkuara dhe nga vende të tjera. Në aktivitet për shëndetje antarit dhomës përfaqësuesve, Gary Peters dhe personalitetet të tjera. Forumi Shqiptar-Amerikan për Demokraci zhvilloi në New York seminarin për kujtimor 100 vjet pavarësi, arritje dhe sfida. Profesorit Samir Epishti ju dha çmimin deri diasporës. Certifikata mirënjohje ju dhanë kërcimtarit Toni Tovolani dhe disa shqiptar-amerikanëve të tjerë.